Mia, mor i bankuar. Lere djalin. Mëre në dorë, sen e fendi. A nuk të pata thënë që të lije punë të shejtanit e të meri rrugën e zoti, por zotrotes më dëgjove. Ja more vete në qafë. Tani as robi dhe as alaus të bëjnë do të derman. Zotrote, duhet të dijë se shqiptari nuk zihet kolaj me dorë. Dashket e menati, eh? Pa e di që shtë kjo mëre, gjauri derit. A betarja e gjuhë shqipe. Ne vijemi shqiptar, Latif e fendi. Dhe me të mësojmë që kruem gjuhën e mëmës. Dhe ti e thua me gojën tënde këte. Azërdak! Do të mi paguash me kokë këto, të gjitha. Lideni! Nuk i lidh do të shqiptarës i perat, Latif e fendi. I që këtese të bërë të putësh dhenë. Jusen e fendi, yqmeti të kazen në faj, do të pishemi.